Populli si jeton këtë shpon toke, ku do që të punojnë të jetojnë privat shtetëror, popullin ta marrin afër ta zgjidhin problemin me sekonda. Për ndryshe se populli është ai si ta shton jetën, po populli është ai si ta fat lulit bërë ta shkurtoj jetën. I lumë pushka ati burri si ka dalë veri dit, si e vrau njërin atje për drejtën e vet. Që vrau gjyqtarin, ë? E vrau për drejtën e vet. Ndoshta më tjetër vllai im, baba im, e ka vra, i lumë të. Ai mixha i vet ka thënë shumë mirë se çuni xhajs tim, çuni vllait. Ai ka bë krim të madh. S'un bëjnë kushtrim, por çuni vllait do të ma bën një hero se ka qit topin në lojë. Pra, topin kush a ka topin? Pra, gjithë kush qenë shtetëror privat, tani më në popullin me sekonda, mos bëjnë luft, se në ke 7500 ishi, mbi 10.000 sa vetë janë vra.